Përshëndetje të dashën zënës, jeni sërish me mua mësuesën Fatjona Bislimi. Ne së bashku kemi mësuar një njësi nga lënda matematikës, kur së sot do të bëjmë ushtrime për të. Njësia mësimore të cilën do të ushtrojmë apo do të bëjmë përsëritje gjatë ditës së sotme quhet pandryshueshmëria e prodhimit dhe herësit. Le të vazhdojmë të ushtrojmë së bashku. Të shohim se çka ndodh kur të prodhimi 60 herë 3 faktori i parë pjesëtohet me numrin 2, kurse faktori i dytë shumëzohet me të njëjtin numër. Po besoj që ju keni arritur të mbani mend nga njësitë e kaluara, nga njësia e kaluara në fakt me detyrat e njëjta që ne i kemi mësuar. Kurse tani kemi marrë shembuj me numra të ndryshëm. Pra kemi numrat 60 herë 3 dhe prodhimi është 180. Nëse faktorin e parë e pjesëtojmë me numrin 2, do të kemi rezultatin 30. Kurse nëse faktorin e dytë e shumëzojmë me numrin 2, do të kemi rezultatin 6. Dhe kur ne shumëzojmë numrat 30 herë 6, do të kemi prodhimin 180. Pra, kemi prodhimin e njëjtë. E ta shënojmë tani në mënyrë pak më të shkurtë. Kemi numrat 60 herë 3 dhe prodhimin që është numri 180. Ajo që farë ne kemi bërë, është që faktorin e parë e kemi pjesëtuar me numrin 2, kurse faktorin e dytë e kemi shumëzuar me numrin 2. Dhe në këtë mënyrë ne kemi fituar rezultate 30 dhe 6. Kurse tani, kur ne i shumëzojmë numrat 30 dhe 6, do të fitojmë prodhimin 180. Pra, ajo se çfarë ne mësuam nga kjo detyrë është që prodhimi nuk e ndryshon vlerën nëse njëri nga faktorët pjesëtohet, kurse tjetri shumëzohet me të njëjtin numër. Tani le të kalojmë në zgjidhjen e detyrave tjera sa i përket prodhimit të numrave. Duke e ditur se 80 herë 8 është e barabartë me 640, do të jetë 80 pjesëtu për 2 është e barabartë me 40 dhe 8 herë 2 është e barabartë me 16. Në këtë mënyrë, kur ne shumëzojmë numrat 40 dhe 16, do të fitojmë prodhimin 640. Në rastin tjetër, ne faktorin e parë e kemi pjesëtuar me numrin 5, kurse faktorin e dytë e kemi shumëzuar me numrin 5. Dhe në këtë mënyrë, kemi fituar rezultatet 16 dhe 40. Përsëri, kur ne shumëzojmë këta dy numra, fitojmë prodhimin 640. Pra, ajo se çfarë bëmë ne tani është që numrin 80, që është faktori i parë, e shumëzuam me numrin 4, kurse numrin 8, që është faktori i dytë, e pjesëtuam me po të njëjtin numër, pra me numrin 4. Në këtë mënyrë, ne kemi fituar rezultatin 322. Dhe tani, kur ne i shumëzojmë këta dy numra, ne do të fitojmë prodhimin 640. Dhe të detyra fundit, faktorin e parë, në pra numrin 80, e kemi shumëzuar me numrin 8, kurse faktorin e dytë e kemi pjesëtuar me numrin 8. Në këtë mënyrë, ne kemi fituar rezultatet 640 dhe 1. Pastaj, kur i shumëzojmë këta dy së bashku, ne fitojmë herësin 640. Pra, çfarë mendoni se mësuam ne nga kjo detyrë? Ose se ushtruam faktikisht sepse ne këtë njësi kemi mësuar gjatë orës së kaluar. Ne rikujtuam që prodhimi nuk e ndryshon vlerën nëse njëri nga faktorët pjesëtohet, kurse tjetri shumëzohet me të njëjtin numër. Tani, ne do të gjejmë mënyra më të lehta se si mund ta njësojmë prodhimin e numrave. Kemi numrat 44 herë 5. Çfarë kemi bërë ne është që numrin e parë, faktorin e parë, e kemi pjesëtuar me 2, kurse faktorin e dytë
e kemi shumëzuar me numrin 2. Dhe kjo na e ka lehtësuar shumë punën, sepse numri i parë, që është 44 pjesëtu për 2, është e barabart me 22, dhe 5 herë 2 është e barabart me 10. Në këtë mënyrë, ne kemi shumë letë që të shumëzojmë këta 2 numra, dhe të fitojmë rezultatin përfundimtar, cili është 220. Tani letë vazhdojmë me detyrën e radhës. Kemi numrat 25 dhe 8. Si mendoni ju se do të ishte më e lehtë që të njësohen, që të njësohet prodhimi i këtyre dy numrave? Ju kam thënë edhe gjatë njësisë së kaluar që këto detyra ju lejojnë që ju të kombinoni numrat apo të gjeni numrat që juve ju lehtësojnë punën më shumë. Në rastin tonë, ne kemi marrë shembullin. Faktorin e parë, i cili është numri 25, e kemi shumëzuar me numrin 4, kurse faktori 2, që është numri 8, e kemi pjesëtuar me numrin 4. Në këtë mënyrë, ne kemi fituar numrat 100 dhe 2. Dhe pastaj, kur i shumëzojmë këta dy numra, fitojmë prodhimin 200. Detyra tjetër, janë numrat 8 dhe 25. Në mënyrë që ne ta njësojmë këtë më lehtë, ne faktorin e parë e pjesëtojmë me numrin 2, kurse faktorin e dytë e shumëzojmë me numrin 2. Në këtë mënyrë kemi rezultatin 4 herë 50 dhe prodhimi përfundimtar që i bie të jetë numri 200. Ajo se çfarë i kujtuam ne me anë të kësaj detyre është që prodhimi nuk e ndryshon vlerën nëse njëri nga faktorët pjesëtohet, kurse tjetri shumëzohet me po të njëjtin numër. Tani do të shohim se çfarë ndodh te herësi. E ushtruam detyrat te prodhimi, kurse tani do të kalojmë te herësi numrave. Të shohim se çka ndodh kur te herësi të pjestueshmin dhe pjestuesin i shumëzojmë ose i pjestojmë me të njëjtin numër. Kemi të pjestueshmin 360 dhe pjestuesin që është numri 4. Në këtë mënyrë, herësin e kemi numrin 90. Por, nëse të pjestueshmin e shumëzojmë me numrin 2, atëherë do të kemi rezultatin 720. Dhe nëse pjestuesen, që është numri 4, e shumëzoj me po të njëjtin numër, do të kemi rezultatin 8. Pastaj, këto rezultate që na dalën, kur ne i pjestojmë, do të fitojmë herësin 90. Pra, po e shohim që herësin nuk ka ndryshuar. Po le ta shënojmë të detyrë në mënyrë më të shkurt dhe të shohim e saktësisht se çfarë kemi bërë. Kishim numrat 360 dhe 4, dhe hirësin e tyre që është numrin 90. Pastaj, të pjestueshmin e kemi rritur apo e kemi shumëzuar me numrin 2, kurse pjestuesen, po ashtu e kemi shumëzuar me numrin 2. Dhe në këtë mënyrë ne kemi fituar rezultatën 720 dhe 8. Pastaj, kur e njësojmë hirësin, e numrave 720 dhe 8, kemi rezultatin 90. Pra po e shohim që kemi po të njëjtin rezultat. Ajo se çfarë ne rikujtuam me anë të kësaj detyre, është që herësi nuk e ndryshon vlerën nëse i pjestueshmi dhe pjestuesi shumëzohen ose pjestohen me të njëjtin numër. Pra, këtu duhet të keni kujdes dhe nuk duhet të ngatroni. Kur ishim të prodhimi, ne duhet që njëri numër apo njëri faktor ta shumëzonin me një numër, kurse faktorin tjetër ta pjestonin me po të njëjtin numër, në mënyrë që prodhimi mos të ndryshoj. Kurse tani, te herësi, edhe të pjestueshmen, por edhe pjestuesen, duhet t'i shumëzojmë apo t'i pjestojmë me numrin e njëjt, në mënyrë që herësi mos të ndryshoj. Tani të shohim se çka ndodh kur të hirësim, të pjestueshmin dhe pjestuesen i pjestojmë me të njëjtin numër.
Kemi sërë është numra 648. Dhe hirësi është i barabart me 80. Në këtë rast, të pjestueshmen do të pjestojmë me numrin 4 dhe do të fitojmë rezultate 160. Pastaj, po ashtu, pjestuesin do të pjestojmë me numrin 4 dhe do të fitojmë hirësin 2. Si përfundem, kur ne do të pjestojmë numrat 160 dhe 2, do të kemi rezultatin 80. Pra, po e vërim që hirësi nuk ka ndryshuar. Tani, nëse bashkë do të shkruajmë këtë detyrë në mënyrë më të shkurtë dhe në këtë mënyrë do të kemi edhe më të qartë se çfarë kemi bërë. Kishim numrat 640 dhe 8 dhe hirësi i tyre që ishte i barabartë me 80. Të pjestueshmen e kemi pjestuar me 4 dhe po ashtu edhe pjestuesen, i cili është numri 8. Në këtë mënyrë, ne kemi fituar rezultatet 160 dhe 2. Dhe hirësi përfundimtar i bie të jetë 80. Pra, ne sërish e rikujtuam që hirësi nuk dhe ndryshon vlerën, nëse i pjestueshme dhe pjestuese shumëzohen ose pjestohen me të njëjtin numër. Të dashur nxënës, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për njësinë e ditës së sotme. Ju qofshi me shëndet dhe miru takofshi.